Banorët e fshatit Darzez të Fierit, një nga më të prekurit e përmbytjeve, janë rikthyer në mas në banesat e tyre. A një report ishte sot në këtë fshat ku është e pamundur të mos vëshre pasojat e vërshimeve të vjosës, por përmirësimi i kohës ka ndikuar pozitivisht edhe në përmirësimin e situatës. Qendra e fshatit që deri dje ishte pushtuar nga ujë, sot është mbi populluar nga banorë të shumë, teksa nuk mungojnë edhe të moshuarit që ka nisur lojën e dominove. Vjen duke u rregulluar. Edhe më mirë. Presim akoma. Niveli ujit ka rënë pse? Po, ka rënë disi. Edhe diçka nga natyra presim që të bëhet edhe më mirë. Shkolla pas shumë ditësh ka rinisur, edhe pse shumë nxënës ende nuk kanë ardhur pasi ndodhen tek ta fërmit ku u strehuan pas përmbytjeve. Ka rënë pak niveli ujit, por nxënësit nuk është se kanë ardhur të gjithë në shkollat, shumëtit, pra fëmijët disa i kanë larguar në të afërmit, edhe shumëtit e nxënësve nuk kanë ardhur në shkollë. Shumë prej banorëve kanë filluar t'i kthejnë baktit në stalla, ndërsa prej ditësh i kishin sistemuar larg fshatit. Me të ardhur ujti, i hoqa dhe qeva të krushme në Zhupan. I majtë atë dhejtë i të dhe sot për bje. Pse për bje sot? Për bje sot se do shkojnë anës kanalit te, që t'i futim stalë se ujtë i dolin a stalë. Ka e nivelli ujtë? Ka ron nivelli pak edhe ka dhe pak në stalë të atje brena për delë. Sa i përket ushqimit për kafshët, regjistrojnë edhe ankesat më të shumë të nga anë e banorve të Darzezit, të cilët pohojnë se sasia që kanë marrë ka qenë shumë e vogël. Kam 60 kokdele, 3 lopë, edhe ushqim nuk kam marrë. Kam marrë një thesë mizë vetë. Po unë kam 6 bakti trasha, lop me vica, edhe 10 kokdhen. Unë kam marrë gjithsej 2 kujtal bereqet misër, edhe i 12 denje. Se na kam vajtu këto nima, ne nuk i dim. I me problemi, mirë se njerëz do bojnë si do bojnë, po ne kemi problem të kafshët. Atyre shtu bojnë. Nuk vizer, edhe i denje mora, 5 krerë. Qa do bojnë? Lop. Ankesat nuk kanë munguar sa i përket ndarjes së ushqimeve për njerëzit. Aktualisht në fshatin Darzez ka prezencë të ujit në 10 banesa dhe në një sipërfaqe të konsiderueshme toke. Ndërkohë e njëjta panoramë si në fshatin Darzez është edhe në fshatrat e tjera të komunave Fraku dhe Levan të Fierit. Këto fshatra u përballen me dëme kolosale gjatë përmbytjeve që shkaktoi lumi vjosa, i cili doli nga shtrati si pasojë e rreshjeve të shumta.